Mirëmëngjes, jemi përsërisë së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelet me titullin Të përndjekurit, 1430 emrat që marrin paratë, lista zyrtare. Financat bëjnë gati pagesat për trashëgimtarët e të përndjekurve. 1430 emrat që marrin dëmshpërblimin, afatet dhe dokumentet që duhen. Përballje shefave të burgjeve në gjyq, pranoje që morëm rëshvet, mos ki turp. Labi të regon si mori 20 milion lek për një tender. Shkrimtarja Natasha Lako rëfen telefonatën me Nexhmia Hoxhën, si më kërcënoi për filmin. Skenaristja njohur e filmave të para viteve 90 të regon për censurën, më kanë thirrur në hetusi. Integrimi, Mogherini shmang çështjen Tahiri, Bashkimi Europian, progres për negociatat. Buxheti, amendamente televizie socialiste për integrim, TVSH për ushqimet të ullet 15%. Hetimi, vjedhja e tokave në Bregdet, pronar të afërmit e Roshit dhe dajës së Partisë Socialiste. Një opinion nga Fatos Lubonja mban titullin Reziku i kalimit nga regjimi mediatik të narkoregjimi. Nga Çapajev Gjokutej, gjakmarja e përdorur. Nga Duro Mustafaj, Teferia, vajza e këngës Vranishti, një rëzë mali. Libri Sara, Peza, Enver Hoxha ka flirtuar me mbretreshën Geraldin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqen e parë titujt Pasuritë e gjyqtarëve, kush është më i kamuri? Zbardhen vetë deklarimet e 15 togave të zeza në gjykatën e lartë dhe kushtetuese. Shënjestrat e vettingut në drejtësi me disnivel të ardhurash vjetore. Nga Guzim Zenelej, tek Ariana Fullani, Bashkim Dede, si renditen. Zëvendës ministri austriak, Tahiri, askush nuk duhet të fshihet pas autoritetit. Me këtë sistem drejtësie, nuk hynin në Bashkimin Europian. Numri 2 i diplomacisë, Mihael Linhart, hapja e negociatave për antarësim brënda 2018-ës. Abuzimi me pronat në Spile, si fitoi Elvis Roshi, Fatos Kaja dhe gjyqtari Lusha, policia i jep detajet emrat e përfituesve. Arestohen tre vetë në Fier për drogë dhe vrasje. Kujtim Kuçi, Bashkim Ameto dhe Dritan Tusha lëviznin me makinat të blinduara. Policia, pjesë e një grupi kriminal, akuzohen edhe për rëmbim personi. Nga Mimoza Koçiu bëtohet opinioni ditës me titull Spërdredhjet e një kryeministri. Nga Jorgji Kote, Përtej Kretës. Mblidhet këshilli stabilizimit me Bashkimin Europian, takimi me Bushatin, Mogherini, kushti kryesor, reforma në drejtësi. Një dosje mban titullin Letrat e panjohura të Mustafa Krujës, si ta shpëtoi nderin nga fundi i qeverisë. Amendamentet, buxheti, lëvizja socialiste për integrim, të ullet në 5% të vëshëja për ushqimet e shportës. Panajri Librit nis me protest, botuesit për plasën me ministrinë, titujt e rinj, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli, familjet e Partisë Socialiste pronare në Spile, hetimet. Policia dhe prokuroria detajojnë skemën e zyrtarëve të arrestuar të hipotekës së Kavajës. Nga Elvis Roshi, te vjeri kryes socialistit, kush janë personat e listës së hetimit. Mekanizmi se si 36 hektar tokë në Bregdet ju ndan 108 përfituesve fiktiv, që nuk ishin as dijeni për pronën. Vendimi, gjykata apelit më shiron Zibrakën, ul dënimet. Vettingu në drejtësi, spionimet, si do denoncohen gjyqtarët dhe prokurorët, publikohet formulari në faqen online, ku çdo qytetar mund të denoncoj me fakte dhe duke u identifikuar zyrtarët e korruptuar. Vritet 12 vjeçari në Mirdit, policia areston gjithë fshatin, dyshimet. Tërhiqet nga dëshmia vrasës i komisar Cukut. Mikel Shalari nuk pranon se është autori vrasjes së Artan Cukut, dorëzon kërkesë në gjykat, si ndryshoi dëshmia e tij. Dëshmia Varci, ish drejtori të burgjeve i çova 20 milion lek në tavolin. Fatkeqësia natyrore, përmbytje apokaliptike në Greqi, 14 të vdekur. Stuje e fuqishme që nisi të martën dhe do të vijojë deri të shtunën, shkatron vend banimet në perëndim të Athinës. Mario Kempes, unë trajnier në Lushnjë dhe aratisja në Mars të 1997-ës,
Historia e shkurtër e ish kampionit të botës me ekipin e bosit të kompanisë piramidale Xhaferi dhe largimi pas trazirave. Koncerti në Tiranë, orkestra e kompozitorit të Zorbas Mikis Theodorakis janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, reforma në drejtësi, nis vetingu për gjyqtarët dhe prokurorët, kërkohen informatorë. Komisioni Pavarur i Kualifikimit ka publikuar dje formularin e denoncimit nga publiku, në përmjet të cilit ftohen qytetarët të japin të dhëna, indicje, fotografi dhe fakte të tjera që provojnë përfshirjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve në afera korruptive dhe që kanë ndikuar në një vendimarrje jo të drejtë prej tyre. Formulari përmban dy kategori, një që ka të bëjë me të dhënat e denoncusit dhe një me të dhënat mbi gjyqtarin dhe prokurorin. Hetimi, pronat në Spile, familjarët e Roshit dhe Dajës përfitues të tokave. Prokuroria ka zbuluar se përfitues të pronave në Spile janë të afërm dhe familjarë të drejtuesve dhe ish-drejtuesve të pushtetit lokal, ish-kryetarit bashkisë Kavajës Elvis Roshi dhe ish-kryetarit Partisë Socialiste Gentian Daja. Integrimi në Bashkimin Evropian, Mogherini, 2018 mundësi unike për Shqipërinë. Takimi 9 i Këshillit Stabilizimi dhe Asocimit midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian i mbajtur në Bruksel doli me rezultate pozitive për Shqipërinë. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu, Top Sekret, mbledhja e Këshillit të Sigurimit, Ilir Meta që thotë jo kurrë. Editoriali ditës, është shkruar nga Ervis Iliaza, titullohet A rrezikon Edi Rama të mbetet reformator për gjysmë? Nga Holta Heba, komenti shumë zhurmë. Nga Leka Skëndej, objektivat e sjelljes dhe kurrikula shkollore. Tragjedia, shembet Galeria e Kromit, humbi jetën një minator në Bulqiz. Një minator i ri humbi jetën tragjikisht në galeritë e minierës Bulqizës. 23 vjeçari Eduard Dama po punonte në zonën D, kur një masiv me mineral kromi është këputur duke zënë nën vete. Panairi i librit, kriza e leximit, përplasen Kumbaro, Ymeri dhe Tufa. Kanë qenë dy çështje mjaft të rëndësishme në ceremoninë e djeshme të hapjes së edicionit 20 të librit, ku janë përplasur Ministria e Kulturës, botuesi dhe autori, ç'është politik, ç'është biznes dhe ç'është kulturë. Stendat e Wet Press, Sare Alfred Pezës të rejë qindra lexues. Suplementi Mapo Sport, sjell tituj Teuta fiton në Gjirokastër. Presidenti luftëtarit, do të rrihiqemi nga kampionati. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf, Shqipëria, vendi ku kanabisi gëzon mbështetje politike. Dje, televizioni publik Gjerman shfaqi një reportazh tronditës mbi mafjen e hashashit dhe marijuanës, realizuar në Shqipëri në verën e 2017-ës. Qytetarët e varfër, luksi shtetarëve, fermerët e nënshtruar nga mafia dhe pse kanabisi lindi dhe u mbështet nga politika. Shtetet e Bashkuara të Amerikës hapin dyert për studentët shqiptar. Departamenti i Shtetit organizon javën ndërkombëtare të arsimit, ndërsa ambasada në Tiranë zi të rinj të studiojnë në shkollat e larta amerikane. Si u shtuan regjistrimet gjatë vitit të shkuar? Hapat për të pranuar në kolegje dhe universitete dhe mundësia për bursë. Sot debati në kuvend, buxheti viti 2018, pikat e forta të paketës fiskale dhe propozimi për heqjen e taksës së banesave dhe ushqimeve. Ndëshkimi zyrtarëve të lartë, Rumani, ndjekje penale kreu të partisë në pushtet. Prokuroria, krijoi grup kriminal për përfitime në tendera. Departamenti i drejtësisë kundër Clintonit, hetim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendimit të Obamës për lejimin e blerjes së uraniumit nga agjencia bërthamore ruse. Gozhdimi nga media, shqiptarët braktisin vendin, Mogherini flet për përparim, komentojnë Bushati, Bregu, Manjani dhe Çollaku. Nga Koço Broka botohet opinioni me titull Buxheti 2018-ës, borxhi dhe farsa e bashkëqeverisjes. Nga Ilir Vata, drejtorët që po flenë mbi korrupsion. Nga Gëzim Lojdia, kujtimet e një firmëtari. Specialisti Fadil Kepi, çfarë parashikon ligji për pensionistët e moshave të mëdha, rilogaritja e pensionit e emigrantëve, ripunësimi dhe si mund të shtohen vitet e pensionit. Ish kreu i zbulim kundër zbulimit, njoja me Kadri Azbiun, transferimi nga Moska në Bukuresht, si u aksidentua makina e ambasadës, letra e kolonelit Rumun për një nuse korçare, sherri në komitetin e partisë dhe përgjigje e Enverit.
një speciale mban titullin Paneiri Librit Tiranë 2017, cilat janë tre shtëpit botuese më të suksesshme në ditën e parë të Paneirit. Ja 10 librat më të shitur, titujt, autorët dhe kategoritë më të preferuara. Krijimtari nga Bashkim Hoxha, Rezart Areqi, Albert Xholi, Haralam Kota, Patrik Sadikaj. Blerina Hamzolari sjell bisedën me kreun e Galerisë Kombëtare të Arteve, Artan Shabani, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, në faqen e parë titujt, Rënja e Lirë e Ramës, uragani Tahiri që ra mbi kokën e kryeministrit, sapo ka filluar të shkatrojë mazhorancën e Partisë Socialiste. Të poshtja po e tërhej si një vrimë zezë universi. Rama, vettingu në polici nis në janar, do largojmë të korruptuarit. Propozimet e Lëvizjes Socialiste për integrim për paketën fiskale të vitit 2018. Editoriali Sotëm mban titullin Pse nuk u emëruan ambasadore dhe kryetarët e tjerë të shërbimit informativ shqiptar si Ajazi. Emërimi Rama nis Visho Ajazin ambasador, Meta merr Barisha Qirin këshilltar. Forum nga Majlinda Brego vjen artikulli Opozita vërtitet si mullinjtë e erës. Nga Nikoleta Pirañani, domosdoshmëria auditimit të brendshëm. Ish ministri Manjani, Mogherini nuk flet për vilën e Vllautinit dhe kanabisin, jo më për Tahirin. Përfaqësuesja e lartë e Këshillit të Evropës Federica Mogherini, viti 2018, mundësi unike për integrimin e Shqipërisë. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, kjo mazhorancë nuk ka plan ekonomik për të varfrit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot në faqen e parë titujt Ilir Meta drejt konfliktit me Edi Ramën dhe ndërkombëtarët, bllokon emërimin e kreut të ri të shërbimit informativ shtetëror. Propozimi e Lidon Bendos me mbështetje të amerikanëve. Partia Demokratike në alarm nga rrjedhja militantëve. Baza nis braktisjen e Lulzim Bashës pas aleancës me Monika Kryemadhin për plasje në Deg. Panik në drejtësi. Komisioni Vettingut platformë për denoncimin e aferave të gjyqtarëve. Nis mbledhja fakteve për pasuritë dhe dhuratat. Institucionet e reja në pikpyetje. Kuvendi rihap garën për antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Edi Rama, do të godasim krerët e krimit. Askush nuk do t'i gëzoj pasuritë kriminale. Bandat të pajisura me teknologji të lartë. Guvernatori Sekon zirblof Bashën dhe Kryemadhin. Bankat nuk janë lavatrice për pastrimin e parave. Buxhetin zit rritjen e investimeve. Mblidhet Këshilli Stabilizim Asocimit. Bashkimi Evropian zbatoni vettingun dhe nisni luftën ndaj korrupsionit. Presim reformë rrënjësore në administratë. Shpërthen skandali me mandatin e Kaplanit. Partia Socialiste nxjerr fakte për falsifikim të vendimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzon akuzat. Anastas Kostandini, artistët në periferi në Mjerim. Të ngrihet një rrjet i shpërndarjes së kulturës kombëtare në çdo cep të vendit. Një koment nga Piro Prifti mban titullin Analistët e pasur në shërbim të shkelësve të pasur të ligjit. Nga Riza Hoxha, oligarkia po u merr frymën shqiptarëve. Nga Ramazan Sherja, demokracia nuk na lumturoi, por na shtoi edhe ca të këqija. CIA zbart planet e Kremlinit për Shqipërinë më 1954. Mehmet Sheu bë kryeministër me urdhër të rusëve. Si rekrutoheshin agjentët përmes Italisë? Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Dita në faqen e parë sjell titujt Unë mes Ramës dhe Metës. Është një ekskluzive me Spartak Braho. Intervistë me këshilltarin e kryeministrit. Çka ndodhur me çantën e zezë dhe me koalicionin Partisë Socialiste, Lëvizje Socialiste për Integrim. A është ndarja 25 qershorit përfundimtare mes Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partisë Socialiste? Kritikat ndaj partive europiane dhe rrëfimi se cilët janë ambientet dhe rrethet e kontaminuara për qark dy liderëve që ndikuan negativisht në marrëdhëniet mes Ramës dhe Metës. Rasti Kaplanaj, dekriminalizimi dhe dy standardet e Bashës me Mallakastrën. A ka moral Partia Demokratike të kërkoj dënimin e të inkriminuarve kur mbron me çdo kusht kryetarin e bashkisë së Mallakastrës, pse rasti Kaplane nuk është i ndryshëm nga Roshi dhe Froku? Abrashi Trebeshina dhe mërimbajtësit shumë vjeçar të tij. Ikja në heshtje një njeriu të vështirë, marrëdhënia e komplikuar me Kadaren dhe kritikat për Enverin, një apel miqësor edhe për kryeministrin Edi Rama. Buxheti 2018-s, Lëvizja Socialiste për Integrim, të hiqet taksa për shtëpinë e parë, 0.05% për të dytën.
468 farmacistët dhe dentistët që do testohen për licencën, testi më 4 dhe 5 dhjetor. Nga Entela Resuli bëtojt artikulli Njihni Safetin, 17 vjeçari gjeni në matematik, 21 certifikata në Olimpiada. Nga Qani Duraj, rekuim për një dëshmor, shok të Mehmetit dhe Ramiza Ranitasit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Tema, akuzat ndaj Ramës, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë bërë kërdin me konçensionet, vetëm Genc Rulli firmosi 87. Nga Mero Baze bëtojt artikulli opozit ndaj shtetit për të marë pushtetin. Nga Ben Andoni, Zoti Meta, bëjeni Shqiprin me datë shlirimi. Nga Alfred Peza, gabimi fatali medias dhe fitorja e gabuar e Ramës. Intervista, akuzat e opozitës ndaj Vllahutin dhe çështja Tahiri. Fleckenstein përgjigjet mbi pikat e nxehta të aktualitetit. Qeveria i paguan 70 milion lek gruas së Nishanit që të mos prishte kishën në Elbasan. Si funksionon të grupi që grabiste tokat në Kavaj, në kërkim vjeri i kreut të Partisë Socialiste, detajet. Mario Kempes, si u aratisëm në mënyrë spektakolare nga Shqipëria. Njeriu që ndërtoj një kish në moshën 82 vjeçare në Pukën e Largët. Antena brënda familjes, Fevzos qaron shfarthon shërbimet sekrete për largimin e kolbalës, këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, krimi më jetë gjatë se integrimi. Qendresa Edi Ramës për të mos shpushtetruar strukturat e kanabisit dhe krimit organizuar, po verifikohet si hapi final drejt mbylljes së derës së integrimit në Bashkimin Evropian. Vëzhgimi, Mogherini nuk e jep karamelen e negociatave, por hesht për çështjen Tahiri. Televizioni Gjerman, Shqipëria Edi Ramës, parajsa ku lulëzon kanabisi dhe krimi. Shqipëria vendose sërish në qendër të medjave evropiane sa i takon drogës. Pyetjet për pastrimin e parave në përmjet bugjetit mbrin në parlament. Deputetja Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, i ka bërë guvernatorit Bankës Shqipërisë njësër pyetje është lidur me mundësinë e pastrimit parave në përmjet Bankës Bashkëshorte së Kryeministrit. Këto pyetje pritet jende epiqendra debatit të sotëm parlamentar, lidur me miratimin në parim të bugjetit të 2018-ës. Petrit Vasili, propozime televizje socialiste për integrim, ullje të vëshës e tatimit lërës shtuar për ushqimet e shportës, si dhe nivelli 5 milion për pragun përjashtues të taksimit. Pas Sajmir Tahiri të rihapet dosja Roshi, a i dhe Partia Socialiste Kavajës grabitën 20 hektar bregdet. Nga mentor Tahiri bëtojt artikulli 4 mendime lidur me anatomin e revoltës dhe rolin e intelektualit. Grupi kokainës së Zibrakës i lidur me qeverin përfiton ullje dënimi, pas bardur publikisht kapot. Forum, në këtë rubrik bëtojt analiza agentët rusë bën bilancin e teritoreve të fituara në Balkan. Nga Elvi Sideri, analiza detaje turke. Një dosje nga Kastrio Dervishi në që në vitin 1950, intelektualet e dënuar si gjoja agent francezë. 75 vjeçari, atë Pascal Gjadri, i paralizuar në burgjet e diktaturës, janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, në faqen e parë titujt, lista e financave të përndjekurit, trashëgimtarët që kanë gati këstin e dytë të dëmshpërblimit, përfituesit e rinj në të gjitha qarqet, persona që duhet përditësojnë numrin e llogarisë bankare për të marë paratë, udhëzimi Institutit Sigurimeve Shoqërore, si llogaritet pensioni për burra dhe gratë, kushtet e përfitimit dhe dokumentet që duhen. Paketa fiskale, rritet deri në 20% taksa e banesës. 6 javët e aksionit, 1405 subjekte ndryshojnë përgjegjësinë tatimore, regjistrohen 762 punonjës. Vendimi qeverisë, sa është përblimi që do të marrin pensionistët për festa. Fondet e investimeve, autoritetin mbikëqyrjes financiare, janar shtator rritje me 60 milion euro. Programi 1 miliard euro, Seiko, nuk ka pastrim parash në banka. Bashkimi Evropian vlerëson arritjet, Shqipëria ka bërë progres, ja pika kyçe për hapjen e negociatave. Nis vetingu, si të denonconi gjyqtarët dhe prokurorët, formulari për publikun. Transparency International, korrupsioni, Shqipëria në rrethin e 6 të ferrit.
Një opinion nga Arben Lalla titulohet Kryeministri Rama duhet ta shkarkojë Bushatin për pazotësi diplomatike. Nga Enver Kushi, e pavdekshmja Drita Agolli. Nga Kujtim Mateli, brenda kuadratit të të vdekurve merr frymë Galidea. Klubi Ballkanit, nga Kosta Raka vjen artikulli jo lart e poshtë, por poshtë e lartë morë trima. Princesha që hoqi Ferexhet, Gazeta Franceze, motra e Zogut, udhërfyesja e emancipimit të gruas në Shqipëri. Këshilla mjekësore, studimi, fasulja është më e mirë se mishi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard, që let me titullin sot buxheti në kuvend. Qeveria, paket klientel, propozime televizie socialiste për integrim, 5% të vëshë për shportën, zero taks për banesën e parë. Amendamenti Lëvizje Socialiste për Integrim, të rikthehet pragu për 5 milion lek gjiro vjetore për taksimin e biznesit të vogël. Kryemadhi zbardh paketën anti-varfëri. Lista me 21.590 persona, emrat e trashëgimtarve që do paguen për këstin e dytë, dokumentacioni që duhet përditësuar. Një opinion nga Brikena Bogdo titullohet E di Rama apo nuk e di Rama? Tragedia në Mirdit, poruanin Bagtit, vllai vret nga pakujdesia vllain me automatik. Shqipëria në pritje, Bashkimi Evropian shfryn të lumbacen e Ramës, Serbia dhe Malizi janë pran hapjes së negociatave. Konferenca në Bruxelles, gazetarja Erisa Zyko gozhdon me pyetje për çështjen Tahiri, Mogherini nuk komenton. Karshillëk ndaj Lus, Tusha shkarkohet pa arsye si drejtori portit të Shëngjinit, emërohet mbështetësi i Ndokës. Vipa të paprekshëm, dora e fortë e tatimeve, me më të pambrojturit, gjoba 330 herë më të larta se vlera e kuponit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, që letë me titullin Buxheti dhe paketa fiskale, Kryemadhi, Lëvizja Socialiste për Integrim, program konkret për të luftuar varfërinë të iskajshme në vend. Kryetarja Lëvizje Socialiste për Integrim në tryezër me grupet e interesit. Buxheti 2018 rrit taksat për 99% të shqiptarve. 14% e shqiptarve jetojnë në kushte mizerabël. Qeveria ka prioritet oligarkët dhe klientët e saj. Lëvizja Socialiste për Integrim, propozime për paketën fiskale të vitit 2018. Amendimet e LSI-s i japin një përgjigje konkrete halleve të njerëzve të thjeshtë dhe biznesit të vogël në këtë periudhë të vështirësive të mëdha ekonomike. LSI mbështet shtresat në nevojë dhe njerëzit e thjeshtë. Propozimi nr. 1, të vëshëja për ushqimet bazë të shportës të ulet nga 20% në 5%. Me këtë propozim, LSI synon që të ulet 4 herë taksimi mbi vlerën e shtuar për të gjithë artikujt e shportës, duke ulur kështu ndjeshëm çmimin e tyre. Propozim nr. 2, pragu përjashtues për biznesin e vogël për skemën e TVSH-s të mbetet në nivelin 5 milion lekë të reja. Propozim nr. 3, taksa e banesës së parë të jetë zero. Për banesën e dytë dhe më shumë të mbetet siç ka propozuar qeveria. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport ndizet Vlora. Flamurtari sfidon Korçarët dhe Federatën Shqiptare të Futbollit. Duro u druhet arbitrave. Idrizi, po shan familjen e Dukës do të mbyll stadiumin. Daja, vlonjatë të rrezikshëm, por kalendari na ka penalizuar. Në Gjirokastër, Teuta fiton me polemika. Tavo, arbitër bastard, do prishim kampionatin. Gjyqtari Blerim Ziri tërbon Gjirokastritët me vendimet të dyshimta dhe sulmohet nga tifozët pas ndeshjes. Reagon ashpër për luftëtari, ky është arbitri që fut njerës me çanta në dhomë. Një opinion nga Gëzim Sinematin mban titullin Panucci flet për Grande Calcio, presidenti për gafa amatoreske. Starova do 3 pikët në Laçë, Partizani piketon 2 mbrojtës, Fushtar dhe Arapi. Bastet e dyshimta, Bushi, ja e vërteta. Alarmi për miqësore në moshës 9-20 vjeç në Gjergji. Reagon trajneri, fjetëm në një hotel. Italia, shkarkohet Ventura, gati dyshja Ancelotti Maldini. Gjermani, Lëv, mëkat për Italinë, De Rossi u tregua burrë. Zbulimi, Moji, Conte kalon të Milan i sezonin tjetër. Telefonata, Ronaldo talet me Messin për topin e artë. Vendimi, ndeshja me Kuksin, Kamza mbledh celularët. Kategoria e dytë, Ngec Elbasani, Orikumi kap kreun dhe akuzon. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport,
Dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do thoya regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.